Paraplegjikët kanë festuar sot në një atmosferë ndryshe. Bira Tirana ka organizuar në sheshin në Tereza një aktivitet për paraplegjikët, qëllimi të cilit ishte argëtimi njerëzve në nevoj, si dhe përfshirja atyre në aktivitetet sportive. Tani duke menduar që jemi edhe në prag festash me fjalë, është mirë që në ditë festash gëzimin ta ndajmë edhe me njerëz të cilët kanë vështirësitë e tyre në jetë, pikërisht siç është kjo kategori e personave që janë me aftësi të kufizuara, por një gjë që është e rëndësishme është se duke ndënjur me ta, domethënë arrin të kuptosh për shembull se çfarë fuqi kanë ata domethënë për ta përballuar këto vështirësi që kanë dhe për t'i kthyer edhe ato në forcë. Është shumë e rëndësishme që një kompani si Birra Tirana, që ka qenë gjithmonë pranë njerëzve nevojë, ta krijonim këtë aktivitet me idenë që të ndanim me ta dhe gëzimin e festave. Administratori i Birra Tirana Alban Xhaferi ka premtuar se ky nuk është rasti vetëm që Birra Tirana do të mbështesë këta njerëz. Do të kthehet në traditë? Besoj që po, absolutisht. Ne sot kemi të rritur këtu nga e gjithë Shqipëria personat me aftësi të kufizuara, për cilën kompania ka përgatitur afërsisht rreth 100 pako për vitin e ri, cilat përmbajnë gjërat ndryshme që duhen tavolinës vitit të ri. Kështu që duam që ta ndjejnë ata dorën tonë afër, ta ndjejnë që ka kompani që mendojnë për ta, domethënë, dhe është mirë që në ditë festash jemi të gjithë bashkë. Do të jemi mbështetës tyre në aspektin financiar, në aspektin zyrtar, nuk e di, domethënë, në të gjitha proceset që ata do të kenë nevojë. Po që është e rëndësishme që të shohim njerëz që kanë këtë lloj problemi dhe kanë një fuqi të madhe, gjë që na jep neve të kuptojmë për shembull se sa shumë na ka dhënë jeta, dhe që është e rëndësishme për shkak që këto ta kthejmë në fuqi për ditë, një fjalë. Në hapësirën e rezervuar nga Birra Tirana u zhvilloi një lojë basketbolli mes paraplegjikëve, ku në fund të saj jo vetëm fituesit, por edhe ata që humbën lojën, u shpërblyen me dhuratat e përgatitura nga Birra Tirana.